Po mi, atë sa... Ose preken palë. Atë s'e thotë ajo. Atë s'e thotë ajo. Se ajo do debat në atë. Harroje ti. Apo je xheloz ti. Shumë xheloz. A, atëherë, bjeri. Xheloz, se po më zë Po, jo, se ta Unë di them që stilin unë ty. dinamika më e fortë e momentit është një ju dy duhet ziheni dhe dy unë duhet t'i kthehem kundra. Po jo, po ky është, a di ça më ka thënë mu? Me të sulmu sa unë ty tha ti ngrihesh. E kupton ça më ke thënë ti mu? Me të sulmu unë ty ti ngrihesh. Po ça komenti është ai aman o Roger? Janë dinamikat false moj. Nuk i do publiku më Po false. jo, më nuk janë false. Di ça më ke thënë? Shkoni te armiqtë, jo te miqtë. A është e vërtetë si më ke thënë mu? Po të sulmova unë Juela ti ngrihesh shumë nalt. Po ça llafi është Po ai bini pra aman? automatikisht nuk rrini me pi ma Ça kafe. llafi është Se nuk ai? rrim ma. Është normale. Pse nuk përgjigjesh pyetjes time? Pse nuk përgjigjesh? Kjo pra është logjika. O Roger, pse nuk përgjigjesh? Jo, jo, kur më ke thënë, pse me të sulmu ty, pse me të sulmu ty, sepse ti ngrihesh. Po bje pra, ça të më mra? Ti ngrihesh, më ke thënë, unë nuk të sulmoj se ti ngrihesh. Po, direkt ti njëraj. E, pra, po, po pra, po kjo tregon për ty. Që të votojnë ty për finale, mund po, të më heqin. Po, kjo tregon për ty, po jo, pse do të heqin ty? Nuk ta jo. marr venin unë ty. Jo, prapë si të kuptu. Po, jo, pra. Po, ti s'mundesh me më mra atë. Që mundesh me më mra? Po ku e di ti mor, unë gjej çdo lloj dinamike ndoshta. Po bje pra. Pse nënvlerëson? Bje pra për po nuk celulitin, është, pse unë nuk s'mre të për them, celulitin? unë nuk të them ti, unë nuk të bi ty se unë nuk du si të larto, të lartësohesh ti, Po se jemi s'mundesh me ortak mirë imi. ortakët, ma e, e o Po çmen. more gjej motivin, prishet ortakëria. Po prishe pra. Po mund të jetë çdo lloj E kam motivi. prishur para Ore, teje. e Kush e kupton ti? prish, ai del keq, ta Jo. kesh parasysh. O Po, mu do me zemra thënë, i kam thënë ime, me ishin erë. o zemra ime, kujto ti se je O po të them, o njeri i dashur, ti e ke thënë me gojën tane, unë nuk të bi se ti lartësohesh. Gëzuar për Pra ti e gjumin e paske, Juelës. e paske problem, lo, jo jo gëzuar fare për gjumin e Juelës. Gëzuar për shëndetin hajde, tonë edhe gëzuar, të familjarëve Fa, tonë, po fare, lejeni unë kam këto. energji me shit sa Respekte të tanë që na dush. shofin, Australia, Po jo, se s'është Amerika, fjalë e bukur Kanadaja, ju ajo. dum fort. Ma E hoqen ke zarfin thënë. e zi, po më vunën prap nominim për këtë javë, kështu që quheni njësoj, çoni ato vota, qose do në me parë Rogertin. E ke thënë. Gjithë shpia, po. Unë një ortakut tim atë fjalë nuk ja them. Nuk ja them atë fjalë, një ortakut tim. Ti e ke thënë mu.